në paspunimin me... Drejtuese politike Partisë Socialiste për qarkun e Vlorës, njëkohësisht Ministri i Energjisë dhe Industrisë Damian Gjiknuri, zhvilloi një takim me të rinjtë të këtij qarku që studiojnë në Tiranë. Në këtë takim ai shoqëroi nga nën kryetarja e Kuvendit Valentina Leskaj, deputetët Edmond Leka, Fatmir Toçi, Andrea Marto, sekretarja për rinin Elisa Spiropali dhe kryetari i Freshit Elio Hysko. Vlora ka shumë arsye për të votuar Partinë Socialiste në mënyrë masive në zgjedhjet e 18 qershorit. Ajo që po ndodh në Vlorë është një ndryshim epokal, sepse vlonjatët e kanë ëndërruar, e kanë shkruar historinë me gjak dhe janë në zonat që kanë qenë realisht jashtë vëmendjes së qeverive. Vlora ka shumë arsye për të votuar Partinë Socialiste në mënyrë masive në zgjedhjet e 18 qershorit. Sepse ajo që po ndodh në Vlorë është një ndryshim epokal, që vlonjatët e kanë ëndërruar, sepse historinë kanë shkruar me gjak dhe janë nga zonat e Shqipërisë që kanë bërë histori, por që realisht kanë qenë jashtë vëmendjes qeverive. Ajo çka po ndodh në Vlorë këto 4 vitet e fundit është transformuese, por mbi gjitha i jep shpresë të rinjve vlonjat që të kthehen sa më shumë në qytetin e tyre. Ktu jemi shumë, po jam i bindur që kur të bëjmë takimin tjetër do jemi më shumë, duke folur me njëri tjetrin dhe duke i thënë çka bën qeveria për Vlorën. Çfarë mundësish po krijon qeveria për gjithë rinë vlonjat? Vlora ka një perspektivë mrekullueshme, fal investimeve të qeverisë Edi Ramës në Vlorë. Ju e shikoni si po transformohet qyteti. Ne madje kemi nxjerr një slogan që është një synim, është një objektiv i arritshëm, ta bëjmë Vlorën qytetin e dytë më të rëndësishëm të Shqipërisë. Ajo të jetë kryeqendra e dytë e Shqipërisë sepse i ka të gjitha mundësitë. Të gjitha këto vjoj koordinatori politik i qarkut të Vlorës do të vijeshin në pikpyetje nëse vendi do të merrte një rrugë tjetër. Sipas tij ka njerëz në Shqipëri që pavarësisht se nuk reflektojnë shpirtin popullor, apo shumicën e asaj që ndjen shqiptarët, duan ta frenojnë të zhvillim duke krijuar kriza artificiale. Siç është futur opozita në çadër dhe kërkon atë që është absurde. I kti të vijun, dua të bëhet qeveri teknike se nuk i fitoj dot zgjedhjet. Jo, kjo është antikushtetuese. Zgjedhjet janë pronë e popullit, zgjedhjet nuk janë pronë e partive. Partia Socialiste, pavarësisht se çfarë do të bëjë opozita, ka detyrën ligjore, ka detyrimin kushtetues që të hyjë në zgjedhje dhe të kërkojë mbështetjen e shqiptarëve, sepse kështu na ka mandatuar populli. Është ai që gjykon, nuk gjykon një, dy individ që shikojnë shanset e tyre të marginalizuara për të marrë peng një vend të tërë, duke thënë nuk do hyjmë në zgjedhje. Ne do shkojmë drejt zgjedhjeve për të përmbushur detyrimin kushtetues dhe për të mos e lënë mes të rrugës ëndrrën e shqiptarëve, ëndrrën e vlonjatëve, e cila nëse vendi do të hynte në një rrugë tjetër të pashkelur do të vijej në rrezik, përfundoi Gjiknuri.